shoha zile qonit dhe njëri nuk më hapi këtë qumbra. Shoha me ti tjetër, ti me zi foli. Edhe për ti I bërti se nuk më frim, kara është vrav. Si shëtë I tosha mo, e u e kuptoha, faktikisht se I dirë sa së më pofiste, ti shka ka ndodhe, është vrav, së më frim, së më frim, së më nëjnë të ka bedohar, nuk e ka nëna të në faktikisht. Të ka bedohar, I ka që me gjithë kërur e vetë. Dhe në tre të bashku, si ka njëmë për të prek, ka në gjujtë të dy, e I ka pështu të zodi, hala, dhe zodi, shqishë që ka pështu e. Me të vajnë, ka që në dy vlazën bashkë, e I vajnë malë është martu me italiani, kanë bëjnë dokumentat të tu, edhe kanë mërë për t'i bërë në përvinjë si fjallë, si kur s'mes regullat, si vëthore, ta su shli regullat jashtë me vëndetit, edhe ta shko dhe vajnë tjere me ne dy bashkë, ka dy vjetë që rritë të këqu vërë. E më në telefon quen, me vogël sepse faktikisht kishte vajza e madhe kishte ditëlindjen e gocës. Me datën 1 ndar. Edhe e figu këtë çunë çubra. Ky pas në momentin që po zihishin apo ku një zot tilla do binin. Më ka çunë më merr më pas 5 minuta shpab, thasim do marr çunë të marr vlen thasë do të më fol. Për vajzën me euro vajzën në fjalë që ishim të vajzën. Edhe e mbora pas 5 minuta shumë, ku ku po artistë të vdesin bis. Djalis nuk merë zhesh fare me ta sa I po kalon fare, për bëjnë dyku forma. E ti ishe bini, po zjati shumë për bëjnë dyku forma. Dramatizuar, nuk fol fare, nuk kupton gru, nuk për një që e flasë me ta, nuk e kuptin mas ne. Dhe e dhe mund me asëm, për dërë në shqivit e to ilashët, kam tre pomba në bjes, tre në darë, ato mje për shtetit ali. Ka shumë me bërë, nuk shkeri, pa e mëte si shtë një hirë, ku shëtë. Me tu, e s'ka pra kanë, s'ka vjedhas, s'a shtë marrë masë e dhe pëslik. Nuk ka asë e dhe pëslik, më shkëllë. Ne nuk kemi në mësi, asë me të dalim dhe në që këmë atje. Po së shkoj një jetje, edhe kjo do I, kjo këndim, të bit, më s'kem mërë për dit, bit më finë trupin, se do unë I me bosh pinë, në zeshpinë më nga po kisha, po të batën, të bit, fëmija, ku forma të varrasim, më të kemë bërë për ditë.